4-5-6 vaksina, ti mbushin njerëzit me helm, ti urozojnë imunitetin dhe smundja me vogël ti qoj drejt vdekjes dhe smundjeve të tjera më të rëndë. Që të bëjnë 4-5-6 vaksina, ti mbushin njerëzit me helm, ti urozojnë imunitetin dhe smundja me vogël ti qoj drejt vdekjes dhe smundjeve të tjera më të rënda. Prandaj, edhe një riftojt, ne kemi dalë në mbështetjet studentve, ashtu si në vitin 1990 rëzuam diktaturën, se unë kam qenë pjesë atyre studentve që dollëm në 1990, sot është një detyrë akoma me madhe, se sot bëhet fjalë se duan të na zhdukin dhe të na shfarosin dhe të na vrasin, dhe pasaj të na mikrochipojnë, edhe të na kontrollojnë një grupi vogël njerëzish në botë. Duhet i themi jo kësaj diktature që po vendoset në Shqipëri. Të gjitha vaksinat më përpara janë bërë që të mbronin personin nga një lloj smundje, kurse tash i thonë që kjo vaksina do bëhet sepse juve dëmtoni të vaksinuarit. Ku ka logjikë kjo? Kush të dojë letë veta bëhet që beson ke vaksina? Po shqiptarë dhe treguan zgjuarsinë e tyre. As 20% nuk janë vaksinuar me të dyja vaksina dhe shumë nga ata janë bërë pishman. Tash i po përpiqen të detyrojnë gjithë administratën, mësuesit, studentët, pedagogët, punonjësit e arsimit shëndetësor për t'i vaksinuar me dhunë. Ju bëj thirrje të gjitha këtyre grupeve të rezistojnë, të ngrihen dhe të meritojnë fjalën njeri dhe fjalën shqiptar. Të gjithë së bashku kundër diktaturës. Edi Ramës i bëj thirrje të tërhiqet nga kjo aventurë, se nuk do ketë nesër justifikim çfarë të thotë bashkë me ata që e mbështesin komitetin e maskarenjve, komitetin e mashtruzave, me atë ministren që s'ka njeri në familje kushti flas, edhe ta mësoj të tërhiqet, të mësoj dhe marshin e indjetros që kanë bërë aty ke makina, se bolle kanë tepruar me këto që po bëjnë. Kohë do ndryshojnë dhe ata do përgjigjen në gjyqin Nurembergu. Ka që them, ti tresin mendjes. Bashkoni!